Por ne përbën një moment shumë të veçantë, fakti që djali Ismail Qemalit, një ndër djemtë që ai më afër i mbante, të ketë jetuar dhe të ketë vdekur në Strugë. Natyrisht që Strugës i takon që ta përkujtoj çdo vit Qazim Bej Vlora. Qazim Bej Vlora është një figurë shumë e ndritur në historinë shqiptare dhe ne kemi për obligim moral që këtë figurë ta nderojmë. Ndihemi shumë të kënaqur, shumë të lumtur, mund të them edhe këtë fjalë, sepse të shikosh që ka njerëz që i duan këta njerëz. Dhe unë e kam gjakun tim dhe për mua është vërtet një vlerësim i madh që i bëj struganëve, shqiptarëve dhe paçin mbarësi, ju sjell mbarësi kjo që kanë bërë. Ju falenderoj shumë për përftesën që na bëri Komuna e Strugës dhe Shoqata e Historianëve dhe që organizoi këtë aktivitet. Struga dhe Ohri janë vatrat të shqiptarizmit dhe janë firmtar të pavarësisë së Shqipërisë dhe nuk është e rastit që martesa e gjyshes time me Qazim Bej Vloran se vini nga një njësi familjare dhe ju gjenë gjyshes time në një moment të vështirë që ngeli e vetme në Tiranë. Unë këtu jam, tani jam shumë emocionuar, organizimi ishte i përsosur, falenderoj nga zemra, edhe vizita që bëm në shtëpi dhe pllaka, unë pash vendin ku ka jetuar Qazim Beu, ku ka jetuar dhe gjyshja ime, ku ka lindur dhe babai im, xhaxhai dhe hallat e mia.